Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! I keni duart të zbehta dhe ndjeni të lodhur, ju po vuani nga kjo sëmundje. Anemia është një gjendje ku trupi juaj nuk ka mjaftueshëm qeliza të shëndetshme të kuqe. Me fjalë të tjera, kur nuk mbajnë hemoglobinën të mjaftueshme ose kur këto qeliza nuk bëjnë atë që duhet të bëjnë. Qelizat e kuqe të gjakut janë përgjegjëse për sjelljen e oksigjenit në të gjithë trupin ton dhe gjithashtu ato janë përgjegjëse për të larguar dioksidin e karbonit nga trupi ynë. Në këtë video do ju rendisim disa nga simptomat kryesore që mund të paraqes trupi juaj nëse vuani nga anemia. Është e rëndësishme t'i kushtoni vëmendje sa jeni në kohë. Një nga shenjat kryesore që trupi juaj mund të shfaqë nëse ju vuani nga anemia, është lëkura e zbehtë. Kur trupi juaj nuk mund të marrë oksigjen mjaftueshëm, ose vuan nga një numër i reduktuar i qelizave të kuqe të gjakut, lëkura ndryshon ngjyrë dhe mund të duket shumë më e zbehtë, gati-gati si e verdhë. Kjo nuk vlen vetëm për fytyrën, por për të gjithë trupin, sidomos për duart dhe për gjuhën tuaj. Nëse keni humbje të shkëlqimit të lëkurës suaj, duhet të paraqiteni tek mjeku, të bëni një test nëse jeni anemik ose jo. Rrahjet e parregullta të zemrës janë një shenjë tjetër kryesore e anemisë. Nivelet e ulta të hemoglobinës ose të tërvazave të kuqe të gjakut mund të bëjnë zemrën tuaj të punojë më shumë se sa normalja. Kjo mund të rezultojë në rrahje të parregullta dhe të shpeshta të zemrës suaj. Nëse keni këtë shqetësim të vazhdueshëm, shkoni bëni një kontroll te mjeku specialist. Simptoma kryesore e cila mund të vërejë anemin është lodhja. Nëse organet tona nuk marrin sasinë e duhur të oksigjenit, trupi ynë duhet të punojë më shumë për të prodhuar energji të mjaftueshme për funksionin e përditshëm. Kjo na bën të ndihemi shumë të lodhur. Lodhja e vazhdueshme mund të jetë shenjë kryesore anemisë, prandaj nuk duhet ta anashkaloni. Problemet me përqendrimin gjithashtu mund të tregojnë se jeni duke vuajtur nga anemia. Të gjitha organet tona kanë nevojë për oksigjen për të funksionuar mirë, dhe truri nuk bën përjashtim. Nëse niveli i oksigjenit është më i ulët se ai që nevojitet, nuk mund të mendojmë qartë dhe vuajmë nga përqendrimi i dobët. Ndaj në këto raste bëni një kontroll. Dobësimi i thonjëve. Nëse thonjët tuaj janë vazhdimisht të brishtë dhe thyhen, kjo mund të jetë një tjetër shenjë e zakonshme, por jo e njohur e anemisë. Thonjë të kërkojnë oksigjen për të qëndruar të shëndetshëm. Mungesa e oksigjenit si pasojë e anemisë mund të çojë në dobësimin e thonjëve, brishtësi dhe thyerje të tyre. Prandaj, nëse thonjët tuaj thyen vazhdimisht dhe janë të brishtë, ju jeni duke vuajtur ndoshta edhe nga anemia. Të çarat në skajet e buzëve. Shumica prej jush kanë buzët të thata ose të plasaritura, ndonjëherë nga era, nga diedhi ose nga temperaturat e ftohta. Por anemia shkakton zonat të veçanta të plasaritjes, gjë që ndikojnë në cepat e buzëve. Nëse buzët tuaja çajën vazhdimisht në cepat e tyre, tregoni vëmendje për shëndetin tuaj, pasi kjo mund të jetë një shenjë kryesore anemisë. Nëse keni dëshira të pazakonshme për substanca jo ushqyese, kjo është një shenjë e qartë se trupi juaj po vuan nga anemia. Shkencëtarët nuk kanë ende një shpjegim përse anemia shkakton këto dëshira të çuditshme, por më të zakonshmet janë dëshira për akull, për gërçele ose për ndonjë produkt tjetër i cili mund të jetë i dëmshëm nëse konsumohet vazhdimisht. Anemia është një sëmundje që kufizon furnizimin me oksigjen të mushkërive dhe të indeve. Ajo shoqërohet me disa simptoma, siç është lodhja, ndjeshmëria ndaj të ftohtit, marramendja, vështirësi në frymëmarrje, rrahje të çrregullta të zemrës dhe dhimbje koke. Kjo sëmundje shkaktohet nga pamjaftueshmëria e hekurit dhe prek veçanërisht femrat. Hekuri është një mineral që merret nga suplementet, por burimet më të mira të tij janë mishi dhe bimët. Këtë video do të gjeni ushqimet më të pasur me hekur që duhen të konsumuan nga anemikët dhe jo vetëm. Në krye të kësaj liste qëndrojnë barishtet. Trupi arrin të përthith 70% e hekurit me burime shtazore dhe vetëm 30% e hekurit nga burimet bimore. Rrjedhimisht nëse konsumojnë barishte,
duhet të rrisni numrin e racioneve të konsumuara në ditë. Spinaqi gatuar dhe i plotësuar me limon është një burim i shkëlqyer i hekurit. Vitamina C ndihmon në përthithjen e hekurit nga organizmi juaj. Konsumoni arrorë dhe farat. Arrorët dhe farat janë një burim i shëndetshëm i proteinave, yndyrnave të shëndetshme dhe i hekurit. Me 28 gramë fistik do të plotësoni 6.1% të dozës ditore të nevojës për hekur. Përfshini në regjimin tuaj ushqimor mishin e kuq pa dhjoll. Një copë me mish viçi të rritur në mënyrë natyrale ofron 22% të nevojës ditore për hekur. Për maksimizimin e nivelit e hekurit të përthithur nga organizmi, rekomandohet që mishin ta shoqëroni me spinaq, me domate, me speca të kuq, luleshtrydhe, lakra të vogla dhe brokoli. Gjithashtu përfshini në regjimin tuaj ushqimor edhe sojën. Kjo fasule e vogël është një burim i shkëlqyer i hekurit me bazë bimore. Ajo është ideale për veganët dhe vegetarianët. Soja është e pasur me proteina, ndaj nuk duhet lënë më njatë. Vezët. Vezët janë një ushqim që nuk duhet të mungojnë në regjimin ushqimor të një anemiku. Ato përmbajnë shumë hekur dhe mund të kombinohen me spinaq, domate dhe quinoa në një vak të pasur dhe të shëndetshëm. Mishi bardhë i pulës është një aleat i trupit tuaj nëse vuani nga anemia. Pjesa e gjoksit të pulës është një burim i shkëlqyer i hekurit. Nëse gatuani në zgarr pa yndyrë, atëherë është më të vërtetë i shëndetshëm. Mund ta shoqëroni me spinaq, me brokoli dhe domate. Gjithashtu edhe bishtajoret janë veçanërisht të rëndësishme të konsumohen nëse vuani nga anemia. Bishtajoret, veçanërisht thjerzat, janë të shkëlqyera kundër anemisë. Një gjysëm racion do të plotësoj 20% të dozës ditore të hekurit për të cilën ka nevojë organizmi jonë. Për më tepër, ato janë një burim shkëlqyer i fibrës që e bëjnë stomakun të shëndetshëm. Por tregoni kujdes. Kafeja dhe çaji ndryjnë dhe pengojnë në përthithjen e hekurit nga organizmi. Ndaj kur konsumoni ushqime të lartë përmendura, frenojeni dëshirën për të konsumuar kafe ose çaj, nëse doni që të përfitoni në maksimum nga vlerat e këtyre ushqimeve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Anemia është një gjendje në të cilën numri i qelizave të kuqe të gjakut është më i ulët. Qelizat e kuqe të gjakut përmbajnë hemoglobin, një proteinë që mundëson atyre të mbajnë oksigjenin nga mushkërit dhe ta shpërndajnë atë në të gjithë pjesët e trupit. Kur zvogëlohet numri i qelizave të kuqe të gjakut, gjaku nuk mund të mbajë një furnizim adekuat të oksigjenit. Një furnizim jo adekuat i oksigjenit në inde shkakton simptomat e anemisë. Shkaqet anemis janë të shumta, por shumica mund të grupohen brenda tre mekanizmave kryesor që prodhojnë anemin. Anemia e shkaktuar nga gjakderdhja e tepërt. Anemia mund të shkaktohet nga gjakderdhja e tepërt. Gjakderdhja mund të jetë e papritur, siç mund të ndodhë si rezultat i dëmtimit ose gjatë operacionit. Shpesh gjakderdhja është graduale dhe përsëritse, zakonisht për shkak të anomalive të traktit digestiv ose urinar, ose në periudha të rënda menstruale. Gjakderdhja kronike zakonisht çon në nivele të ulta të hekurit, gjë që dërgon më pas në anemi të përkeqësuar. Anemia për shkak të prodhimit jo adekuat të qelizave të kuqe të gjakut. Anemia mund të rezultojë gjithashtu kur trupi nuk prodhon mjaft qeliza të kuqe të gjakut. Shumë lëndë ushqyese janë të nevojshme për prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Për shembull, hekuri, vitamina B12 dhe folati, por trupi gjithashtu ka nevoj për gjumë të sasisë së bakrit, si dhe një ekuilibër të duhur të hormoneve, veçanërisht një hormon që stimulon prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Pak të lëndë ushqyese dhe hormone, prodhimi qelizave të kuqe të gjakut është i ngadalshëm dhe i papërshtatshëm, ose qelizat e kuqe të gjakut mund të deformohen dhe nuk janë në gjendje të mbajnë oksigjen në mënyrë adekuate. Sëmundjet kronike gjithashtu mund të ndikojnë në prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Në disa rrethana, hapësira e palcës së kockave mund të zbraptet dhe të zvendësohet, edhe kështu mund të rritet gjithashtu edhe shansi për të patur më pak qeliza të kuqe të gjakut. Anemia për shkak të shkatrimit të tepërt të qelizave të kuqe të gjakut.
Anemia gjithashtu mund të rezultoj kur shumë qelizat të kuqe të gjakut vetë shkatrohen. Normalisht qelizat e kuqe të gjakut jetojnë deri në 120 ditë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.